Përshëndetje të gjithëve, i nderuar kryeministër, i nderuara ministre jashtme, zonja Gjashka. Fillimisht më lejoni të shpreh kënaqësinë që sot kam nderin e posaçëm që t'ia dorëzojmë edhe formalisht detyrën ministres së re të jashtme dhe të njëjtën kohë t'ia shpreh gatishmërinë e plot për bashkëpunim edhe në të ardhmen, pavarësisht tranzicionit në detyrë dhe faktit që unë kam ushtruar efektivisht detyrën, ndërkohë që kryeministri më kam mbështetur gjatë gjithë kohës dhe kam mbajtur titullin formal. Ne kemi marrë të gjitha masat e nevojshme që puna të vazhdoj me ritëm realisht edhe më të shtuar, por që edhe të kemi një tranzicion sa më të lehtë. Në hyrje, mua e ndjej detyrim moral të falemnderoj kryeministrin për besimin e dhënë, bashkëpunimin e ngushtë dhe mbështetjen e vazhdueshme që më ka dhënë gjatë këtyre dy viteve dhe realisht në situata si këto, natyrshëm krijohen edhe disa momente refleksioni dhe unë duke konsideruar misionin tim të përmbushur, konsideroj se pa mbështetjen e kryeministrit realisht edhe puna ime do të kishte qenë krejtësisht e pamundur. Për dy vite kemi punuar në rrethana jashtëzakonisht të vështira, jo thjesht për arsye politike, por nuk kemi kursyer as nga tërmeti, as nga pandemia, që në një farë forme ka ndikuar edhe punën e diplomacisë, qoftë duke zvogluar ose cenuar ritmin e punës, qoftë edhe duke ridrejtuar prioritetet tona, me qëras një pjesë e diplomacisë është fokusuar në kërkimin e mbështetjes për procesin e rindërtimit, e në anën tjetër, pastaj edhe për përballimin sa më të lehtë të pasojave ekonomike e shoqërore të pandemisë. Këtë falënderim unë nuk po e bëj thjesht pse e kërkon kodi formal i mirësjelljes, e ndjej realisht dhe nuk kam fjalë mjaftueshme ta falënderoj kryeministrin për këtë rrugëtim krejtësisht të posaçëm që përbën edhe nderin e jetës time, dhe të njëjtën kohë ta falënderoj edhe zonjën Gjashka, jo thjesht për gatishmërinë për të marrë detyrën e vizionin e qartë, po edhe për bashkëpunimin që kemi pas deri sot. Dua të nënvizoj që për dy vite jemi përballur me sfida të shumta, por realisht edhe të arriturat tona kanë qenë të konsiderueshme. Në radhë të parë, sa i përket angazhimeve në rajon, për dy vite kemi ndërmjetësuar ose mbështetur fort 5 marrëveshje të rëndësishme për unifikimin e faktorit shqiptar rajon, duke filluar nga koalicioni i Malësisë, ku për herë të parë kemi një shumicë shqiptare në komunën e Tuzit në Malëzi, pastaj edhe koalicionin e listës shqiptare, ku për herë të parë është bërë Ulqini dhe Malësia bashkë në zgjedhjet qendrore në Malëzi, kemi bërë për herë të parë koalicionin e Luginës së Bashkuar në zgjedhjet qendrore në Serbi, për herë të parë po ashtu kemi ndërmjetësuar koalicionin e shumicës shqiptare në Bujanoc, dhe së fundi në Prishtinë kemi nënshkruar marrëveshjen e partneritetit politik për komunën e Medvegjës. Të gjitha këto marrëveshje tregojnë jo një rol thjesht të shtuar të Shqipërisë sa i përket angazhimeve në rajon, por realisht edhe përpjekjen tonë për unifikim të faktorit politik shqiptar në Ballkanin Perëndimor. E këtu patjetër që duhet theksuar se për te i këti investimi politik, realisht ne kemi marrë edhe një varg masa shtjera në mbështetje të shqiptarve në rajon, cilat unë nuk do t'i numëroj sot gjitha këtu, por vlen theksohet që kemi bërë punë nga marrëja përgjegjësive të drejtë për drejta financiare për mbështetjen e Këshillit Kombëtar Shqiptar në Malë të Zi e në Luginë, e deri tek marrëveshjet për arsim që janë bërë me Serbinë që realisht kanë ndikuar në rritjen e cilësisë së edukimit në gjuhën shqipe në Luginën e Preshevës. Përveç kësaj, Shqipëria ka kryer efektivisht të gjitha detyrat e parapara në kuadër të procesit të Berlinit, kemi udhëhequr iniciativën A5 dhe tashmë kemi edhe kryesinë e bisekut që tregon që Shqipëria ka një leadership të shtuar në organizatat rajonale. Duhet theksuar po ashtu që gjatë tyre dy viteve kemi bërë po ashtu një punë tepër voluminoze në procesin e integrimit evropian, përveç që është kryer me sukses gjithë faza fillestare e procesit të screening që përbën realisht edhe fazën elementare të vetë procesit negociator,
është marrë edhe vendimi për çeljen e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian, që realisht një aspirat historike është përkthyer në një realitet politik. Unë jam pafundësisht i lumtur që zonja Gjashka, pak muaj prej momentit të sotëm, do t'i prijë delegacionit të Shqipërisë në konferencën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Këto të arritura nuk kanë qenë të rastësishme, realisht janë punë sistematike, janë rjedhoje një punë sistematike e diplomacisë shqiptare dhe jo vetëm. Po ashtu vlen të theksohet se kryeministri, në cilësinë e ministrit të jashtëm, ka bërë përfacimin më dinitoz të mundshëm në kuadër të kryesisë shqiptare të OSBE-s. Kryesia shqiptare OSBE-s nuk ka kontribuar thjesht në rritjen e dukshmërisë ndërkombëtare të vendit tonë, por realisht ka lënë gjurmë edhe në historinë e vetë organizatës, qoftë për faktin që mënyra e funksionimit ka qenë krejtësisht e re për shkak të pandemisë, qoftë për faktin që janë zgjedhur 4 postet madhore, e po ashtu ka pasur edhe një kontribut të posaçëm në mbylljen e të gjitha përfundimeve që kanë prekur 3 dimensionet themelore të angazhimeve të OSBE-s. Dua të theksoj që po ashtu gjatë kësaj periudhe, ne kemi bërë një punë të vyer edhe në afrimin historik të Shqipërisë për marrjen e ulësës në Këshillin e Sigurimit për vitin 2022-2023 dhe shpresoj që zonja Gjashka në qershor të vitit të këtij viti do ta kurorëzoj me sukses edhe këndërmarrje që ka filluar prej kohësh. Shqipëria tashmë posedon një plan të qartë sa i përket angazhimeve në Këshillin e Sigurimit dhe po ashtu kemi siguruar një mbështetje të konsiderueshme në këtë drejtim. Sa i përket shërbimeve konsulore, mbase është tepër të përmendem, por duhet theksuar si një prej prioriteteve kryesore të politikës së jashtme të Shqipërisë ka qenë pikërisht ndërlidhja e objektivave madhore të politikës së jashtme me shqetësime ditore të qytetarëve. Unë base dhe mund t'jem vetë kritik në këtë pikë dhe dua theksoj se mbetet tepër për të bërë, për të qëndruar në lartësinë e pritjeve të qytetarëve të zakonshëm shqiptar, por është fakt i pamohueshëm se sot dëradhët në ambasada janë zvogluar, se sot komunikimi digital me qytetarët shqiptarë në kënd botës është shtuar dhe po ashtu kemi përmbyllur edhe projektin e-viza, që përveç se është një hap madhor në digitalizimin e shërbimeve konsulore, realisht e bën edhe Shqipërinë më të qasshme ndërkombëtarisht. Unë nuk dua të përmend të gjitha holësitë e punës, as t'i numroj një nga një arriturat e këtyre dy viteve, jo thjesht se dua t'ju kursej kohën, ose jo thjesht pse janë të shumta, por realisht do të kemë edhe mundësi tjera të komunikoj me ju e me publikun, për shkak se angazhimi im në Shqipëri nuk mbaron këtu. Realisht përpjekja ime për Shqipërinë vetëm po ndryshon trajt. Unë do të vazhdoj angazhimin në Shqipëri, unë jam rritur me Shqipërinë. Shqipëria për mua më tepër se një realitet politik ka qenë një ëndër historike dhe unë do ta mbaj atë mbi të gjitha e para së gjithash në çfarëdo cilësie që do të më gjej e nesër mja. Në këtë kuptim, unë dua t'i uroj jo thjesht suksese punë të mbarë ministrës së re të jashtme, por dua t'i them fare hapur që nga dita e sotme, unë nuk jam thjesht një paraardhës politik i juaj, unë do t'jem mbështetës i juaj më i madh në mënyrë që ju të shkëlqeni si një zojë e hekurt në kryesim, në të qëndruarit në krye të diplomacisë shqiptare. Unë do t'jap gjithë kontributin tim, në mënyrë që ju të keni një mandat të suksesshëm dhe të kryeni detyrën tuaj në mënyrën më dinitoze të mundshme. Në fund, nuk kam se si ta mbyll fjalën ndryshe, vetë se t'i falenderoj të gjithë stafin e Ministrisë për Evropën dhe punët e jashtme, për punën që kam bërë, bashkëpunimin e palodhur, vullnetin, e patjetërsueshëm që kanë shfaqur gjatë tyre dy viteve dhe më lejoni t'ju them se kjo punë madhore nuk do të kishte qenë e mundur pa punën tuaj ditore. Nuk kam se çka të shtoj më shumë, përveç se edhe një herë t'i uroj shumë sukses e t'ja shtrij dorën e bashkëpunimit zonjës Gjashka, t'a falemderoj kryeministrin për besimin dhe të gjithë ata që më kanë mbështetur gjatë kësaj periudhe.
Shërbimi në Ministrinë për Evropën dhe punët e jashtme është nderi më i madh i jetës time dhe unë jam përjetë mirënjohës Shqipërisë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, Gent. Edhe patjetër faleminderit për gjithë përpjekjen, për të gjithë vullnetin dhe përkushtimin në kryerjen e kësaj detyre. Fatkeqësisht, duke qenë i detyruar që ta kryesh detyrën në mënyrë të penguar qysh në kryetherës, si rezultat i një ngërçi absurd të krijuar institucionalisht, nuk ka nevojë të zgjatem sepse dihet historia dhe tani më kjo i takon të shkurës, por për te i kësaj, unë besoj që në këtë periudhë dy vjeçare, detyrat jo të leta dhe kohët jo të leta që ka kaluar ky institucion janë përballur me dinjitet, janë përballur me profesionalizëm, janë përballur me sukses. Pa diskutim që për mua ka qenë një barë e shtuar dhe në kushte tjera do të ishte krejt e panevojshme, sepse Genti ka pasur dhe i ka të gjitha kapacitetet për ta mbajtur këtë barë plotësisht, por nga detyrimi i pa shmangshëm për ta përfaqësuar Shqipërinë edhe formalisht në nivelin më të lartë të këtij institucioni në kryesimin e OSBE-s dhe për të mos lejuar që për shkak të formalitetit mungesa e një ministri të jashtëm të dekretuar të kthehej në një mundësi për të krijuar apo për të stimuluar keqkuptime brenda gjithë familjes madhe të OSBE-s, e mora këtë angazhim dhe jam shumë i lehtësuar sot që këtë angazhim mund t'ja kaloj Oltës dhe për të cilin kalim më vjen mirë që kemi pasur jo vetëm një dakordësi, por edhe një qasje të përbashkët me Gentin në kushtet kur në këtë fazë Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka nevojë që të ketë në krye një drejtues me funksion të plot, jo vetëm përmbajtësor, po edhe formal, pasi nga sfida e ka përcyer Mahamendja me shumë sukses, që ka është edhe botërisht tani më e fakti mirënjohur e kryesimit të OSBE-s, duhet të përgatisim deri në fund dhe t'ia dalim deri në fund sfidës jo më pak të lehtë, jo më pak të rëndësishme të qenit pjesë e tryezës së Këshillit të Sigurimit në Kombet e Bashkuara. Janë dy maja realisht deri jo shumë kohë parë të paimagjinueshme për Shqipërinë në fushën e marrëdhënieve me jashtë dhe në fushën e përfaqësimit në skenën ndërkombëtare, dhe kam bindjen që
siç ja dolëm me sukses të parës, do të dalim me sukses edhe me sukses edhe dytës. Dua jo për formalitet, po për hirën e vërtetës që ta falenderoj nga zemra Argentin për gjithçka që bëri në këto dy vjet në këtë detyrë aspak të lehtë. Dhe përtej faktit që u godit në mënyrë sa absurde ajo të shumtuar dhe për të qenë i paragjykuar, ja doli që sidoqoftë ta mbaj me sukses barën dhe të tregoj hap pas hapi të gjitha cilësitë e tij krejt të veçanta që jam i bindur që do të ketë kohën dhe mundësinë të shpalos të plota të gjitha në të ardhmen në funksion të asaj që dhe ai vetë tha të kësaj lidhje të pa zgjithshme me Shqipërinë dhe të pasionit ti për politikën që unë e njoh mirë nga afër dhe që është një pasion i mbështetur jo vetëm në zjarrin e brendshëm të talentit politik, por edhe në një kulturë të gjerë dhe një dije mbreslënëse. Nga ana tjetër, më vjen shumë mirë që stafeta sot i kalon Oltës, e cila tani më ka një eksperiencë jo të vogël dhe me punën e saj në krye të një tjetër dikasteri shumë të rëndësishëm, ku marrëdhëniet strategjike të Shqipërisë dhe marrëdhëniet e Shqipërisë me aleatët dhe me partnerët e vet janë punë e përditshme, është në lartësinë e duhur për ta marrë këtë stafetë dhe për ta çuar përpara punën e këtij institucioni. Natyrisht që ky institucion ka një bazë të kahershme, shumë solide, por si në çdo hapësirë tjetër të jetës organizuar institucionale apo shoqërore, ka pa tjetër nevojë për të quar jo vetëm për para punët dhe marrëdhënien me tjerët, por edhe ripërtritjen dhe transformimin e vetë brëndshëm në funksion të të qenit vazhdimisht në lartësinë e kohës dhe në lartësinë e sfidave që sjell koha. Edhe njëherë gjend shumë faleminderit. Ne do të vazhdojmë rrugën së bashku pavarësisht ndryshimit të pozicioneve dhe besoj që me eksperiencën që bashkarisht kemi nga puna e drejtë për drejtë me këtë ministri, ti në mënyrë të përditshme, unë pak më i distancuar, do të jemi një mbështetje e posaçme për Oltën, e cila faktikisht do të jetë ministria e drejtuesi i parë në ministrin e jashtëm që do ketë mundësinë të jetë këshilluar nga një dyshe si unë dhe Genti dhe që do ketë për shiltar të drejtë për drejtë edhe kryeministrin edhe paraardhësin. Shumë faleminderit edhe njëherë të dyve, Olta, fjalash për ty. Dashur Genti, më lejo të të drejtohem miqësisht. Thonë që fillimi i vitit është një moment shumë i mirë për të nisur projekte të reja, por ka projekte dhe projekte, dhe kjo detyrë që më është besuar këtë fillim viti është pa diskutim një sfidë e jashtëzakonshme për mua.
Duke qenë që edhe unë ashtu si shumë qytetar shqiptar apo qytetar nga mbar bota e shoh vitin 2021 si një vit shpresë, pas një viti plot vështirësi edhe dramë, dua të them që jam optimiste. Pikëpari dua të falenderoj nga zemra kryeministrin për besimin e madh që ka treguar tek unë, duke mbesuar këtë detyrë në një vit kaq të rëndësishëm për politikën e jashtme të Shqipërisë. Dua të falenderoj shumë për zemërsisht Gentin. Kam shumë respekt për punën e bërë nga paraardhësit e mi dhe posaçërisht për punën e bërë nga Genti. E tha edhe kryeministri në kushte as pak të lehta, si pasojë pengesës të krijuar artificialisht në dekretimin e tij. Por edhe në aspektin personal, i detyrojmë një falënderim shumë të posaçëm për kordialitetin dhe për profesionalizmin që ka treguar gjatë gjithë këtyre ditëve në koordinimin e transferimit të detyrës. Jam shumë privilegjuar që do të kem këshilltar një dyshe si ju, kryeministër dhe Genti, por jam dhe shumë e vetëdijshme që nuk do të jetë as pak e lehtë t'ju zëvendësoj të dyve një herë në drejtimin e politikës jashtme. Po po ashtu jam dhe shumë e vetëdijshme që puna që keni bërë e bën punën time shumë më të lehtë. Nuk do më duhet të rishpik rrotën, nuk më duhet që të nis asgjë nga zero, përkundrazi. E me gjitha të një gjë dua të bëj shumë të qartë. Puna nuk është asnjëherë mjaft, dhe unë nuk do të mjaftohem me atë që është bërë, apo me atë që vartësit e mi janë mësuar të bëjnë. Sigurisht që duam shumë nga të gjithë, pikëspari nga vetja ime. Dhe parimin drejtimin e digasterit është që sa më lartë në pozicion, aq më shumë energji dhe orë punë në dispozicion të institucionit nga secili dhe nga secila. Aq sa eksperienca e madhe është një aset i vyer në një institucion si ky, po aq edhe rutina është një problem i madh kur duhen kapërcyer bariera të reja dhe duhen bërë punë të reja. Siç është edhe në fakt puna me integrimin evropian, si shembull. Dhe në këtë drejtim që është pa diskutim prioriteti ynë numër 1, jam e njohur edhe si antare e kabinetit, që puna ka qenë shumë intensive. Kryenegociatori duhet marrë jo vetëm përgjegjësin që e ka marrë, por duhet marrë edhe mbështetjen e plot nga gjithë zinxhiri i punës me integrimin në këtë ministri, duke u koordinuar prej tij dhe duke u përgjigjur para tij. Nga ana tjetër, rritja sasiore dhe cilësore përmes digitalizimit të shërbimeve për shqiptarët jashtë atdheu duhet vazhdojnë me ritme të larta. Askush nuk duhet ndihet i lënë pas dore dhe ndodhitës varitjes qytetarëve para disa kohësh në konsullatën tonë në Selanik apo në ambasadën tonë në Athinë, jo vetëm që nuk duhet të përsëriten, por duhet mos harrohen asnjëherë si mësim i madh për shërbimin tonë konsullor. Unë do të krijoj më njëherë një grup pune me ambasadorët me më shumë përvojë për të piketuar një sër hapash të mëtejshëm për reformimin e shërbimit tonë diplomatik dhe do t'ju ftoj të gjithëve që t'jepni idetë tuaja. Nga kryeministri ka mësuar se asnjëherë nuk është mjaft ajo që bëjmë dhe gjithnjë ka shumë më tepër për të përmirësuar se sa për të kënaqur me atë që kemi bërë. Ndaj besoj fort se kjo ministri duhet të shkëlqej në çdo drejtim, sepse është shëmbulltyra e shtetit shqiptar në sytë të huajve dhe të shqiptarëve jashtë kufive. Shkëlqimi i Shqipërisë në kryet OSBE-s është një mësim i madh për sa shumë mund të bëjmë nëse organizohemi si duhet, nëse koordinohemi si duhet dhe nëse performojmë si duhet. I njëjti duhet të jetë shkëlqimi edhe në Këshillin e Sigurimit, ku Shqipëria do të ulet për herë të parë në historinë e saj pas një viti, dhe siç kuptoj nuk kemi më asnjë ditë për të humbur me përgatitjet për të shkëlqyer në atë mision kaq të vështirë, delikat dhe historik për Shqipërinë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Jam e bindur se kush ka pasionin e punës dhe ambicien për ta çuar punën më tej, do të jetë në habitatin e dur me mua në drejtimin e kësaj ministrie. Dërsa kush nuk e ka pasionin e mjaftueshëm, ndihet i vetkënaqur apo i pamotivuar, pa diskutim duhet bëjmë shumë dhe duhet ta gjej këtë motivim pa humbur kohë dhe këtë pasion që është absolutisht i domosdoshëm për të çuar gjitha këto punë të mira përpara. Për mua është një nder i jashtëzakonshëm që jam besuar në këtë detyrë dhe është po ashtu një borxh shumë i madh që kam ndaj kryeministrit që më propozoi, ndaj parlamentit që më vot besoi dhe ndaj qytetarëve shqiptar që kanë besuar këtë majorancë, këtë shumicë qeverisëse.
Këtë borx do të përpiqem me të gjitha fuqit e mia që ta shlyej me punën dhe me rezultatet e punës në këtë institucion. Dhe ju lutem përulësisht të gjithë drejtuesve dhe punonjësve të institucionit, si dhe të gjithë pjesëtarve të nderuar të rjetit të shërbimit tonë të jashtëm, të bëjnë më të mirën e tyre. Dera ime do të jetë e hapur për gjithkënd që ka një ide, një kërkesë apo një ankesë, për këdo qoftë dhe për çfarë do qoftë, por njëkohësisht edhe vendimarrja ime do të jetë vendosur për të mos toleruar asnjë zvarritje, pengesë apo vonesë të shkaktuar subjektivisht. Ju uroj gjithë të gëzuar dhe mbarësi në këtë vit që sapo ka nisur, dhe suksesi i përbashkët qoftë çdo ditë udhërfyesi i përpjekjes sonë në shërbim të punëve të jashtme dhe të integrimit evropian të Shqipërisë. Edhe njëherë kryeministër, shumë faleminderit për besimin, Genti, shumë faleminderit për punën tuaj, dhe patjetër edhe unë do të bëj maksimumin me të gjithë forcat e mia për të çuar përpara atë që ju keni nisur. Shumë faleminderit edhe gëzuar të gjithë edhe ju, gëzuar edhe të gjithë pjesëtarëve të kësaj familje të ministrisë jashtme dhe jo vetëm atyre që janë këtu në vend, por edhe atyre që shërbejnë në të gjitha përfaqësitë tona. Dhe qoftë një vit i mbar, në radh parë me shëndet plot për të gjithë ju dhe për familje dhe për dashurit tuaj dhe pastaj edhe me të gjitha ambicjet që keni të realizuara. Gjithë mirat edhe punë mbar.